Afera që ka dalë në lidhje me pagesat që janë bërë dhe dyshimin që pas tyre pagesave mund të jetë kryeministri i Shqipërisë edhe hetimi që po bëhet edhe mbi kryeministri në Amerikë është një afera më e madhe, pavarësisht se ne themi gjithmonë ka qenë më e madhe pas ka ardhur diçka që i ka kaluar të gjitha. Po deri më sot nuk besoj se mund nuk ka një aferë tjetër më të madhe se kjo. E pa dëgjuar edhe pa parashikueshme nga kushdo. Tani, për këtë, nëse do mendimin tim në lidhje me protestën, por këtë nuk e vendos unë, e vendos kryesia, e vendos kryetari i Partisë Demokratike, protesta është e domosdoshme në këtë rast. Është e domosdoshme. Tani, unë e di që do diskutohet, kur të bëhet protesta, do diskutohet, do diskutohet, si u thirë, çfarë u tha, kuptohet, kishte pjesëmarrje, ishte nëse ishte e dhunshme, do jetë e dhunshme, do thonë, do të dënohet dhuna, nëse nuk do jetë e dhunshme, do thuhet, po si vajtën këta, thjesht morën, mbajtën disa fjalime dhe u kthyen. Dakord? Do gjykohet protesta, por pavarësisht saj, do gjykohen fjalimet, absolutisht, kushdo këtu nga net 5, nga ju të katërt, apo dhe unë, bashkë me ju, do japim mendimet tona mbi u tha gjë e dur, s'u tha gjë e dur, u teprua, u sulmua mjaftueshëm, s'u sulmua mjaftueshëm, por unë prapë mendoj që protesta duhet bërë. Po ky është mendimi im. Këtë gjë kam për ta vendosur. Kam një pyetje, çfarë do arrijë protesta? Sa e pyetë, ja u bë protesta, një sekond. Po. Okej. Për te anën simbolike që protesta tregon në revolt dhe duhet të revolt, ja u bë protesta. Okej. Tani thuaj më vazhdo të nesër me protestës. Nuk besoj se do ta vrisni Tiranën natë. Apo të nxirin nga zyra. Për çfarë bëjnë protestat? Protestim. Kam një pyetje. Po jo, kam një pyetje. Cili është qëllimi i protestës? Thuaj, cili është qëllimi i protestave në Perëndim, thuaj. Partitë politike nuk bëjnë protesta në Perëndim. Bën popull, bëjnë sindikata, bëjnë gjëra. Shumë rrallë mund të ketë Perëndim parti politike. Kam protestë. Shumë qëllimi. Shumë rrallë. Do të thuash ti parti janë partitë politike bëjnë protesta. Shumë rrallë. Janë sidomos partitë politike. Me sa njoh unë nuk e di për shkak të partia. Çfarë do ndodhi pas protestës? Unë për shembull nuk do thon di për shembull unë njoh mirë Italinë, Itali do ndodhi vazhdimisht protesta. Po ndodhin sindikatat, po jo partitë. Jo partitë politike, partitë protestat, opozitat e bashkuara thrasin vazhdimisht protesta kur ka çështje të caktuara. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Zuar to qeveria. Po nuk rëzohet qeveria me protestën. Po cilë është qëllimi i protestës? Po nuk rëzohet qeveria tani, nuk rëzohet dhe mund të rëzohet. Po rëzohet në momentin që qeveria e kupton që ka kundër një pjesë të madhe të shoqërisë. Dakor? Shtohet edhe protesta, nuk është vetëm protesta, se do ishte shumë e thjeshtë. Bën një protestë, rëzon qeverinë, po ishte kaq e thjeshtë. Çdo herë që opozita do të vijë në pushtet, bën një protestë dhe shkon në pushtet. Po nuk është kjo, nuk është ky thelbi. Dakor, dakor. Protesta i shtohet një ngjarje shumë të rëndë si kjo që ka ndodhur. Mirë, dakor. Dakor. Këtë mund ta bëni më pas se problem fare. Se ç'a prisni ju? Vemi të pushtojmë kryeministrin, se kuptojmë këtë gjë. Po nuk e presim. Tani ju thoni, ose bëni një protestë e pushtoni kryeministrin, ose mos e bëni fare. Unë nuk jam dakord me këtë. Unë mendoj vetë ç'do bëni. Unë po them, po ta shpjegoj, po ta shpjegoj. Ç'do arrini në protestë? Mos e di po edh poshtë atë. Mos e di poshtë fare, po them ç'do arrini në protestën. Dakor, po ti po edh po quan pothuajse të panevojshme, të pa ose të pa rëndësishme apo që nuk ka mundësi të cilë asnjë rezultat. Unë mendoj që protesta do bër. Protesta nuk bëhen për të zuar, nuk bëhen për të pushtuar kryeministrin, nuk vetë në pushtet me protesta, në pushtet vetë me zgjedhje. Protestat bëhen për treguar se sa le themi protestohet kundër qeverisë, kundër asaj që ka ndodhur, kundër korruptimit të një zyrtari të lartë të FBI-së, kundër përdorimit të pushtetit të parave të korrupsionit për të sulmuar opozitën, sikur më parë, për këtë arsye bëhet protesta. Po pse nuk ka protestë në Shqipëri? Pse nuk ka njerëz në rrugë të revoltuar sot? Se është një ngjarje shumë e rëndë, ndër ne kemi folur disa herë, kemi një javë është një ngjarje tmerrësisht e rëndë. Për këtë gjë. Po. Ku janë njerëzit? Pse s'kan protestë njerëzit? Se si janë protest njerëzit, hajde bura dhe diskutojmë, marrim edhe sa psikolog, sociolog, edhe diskutojmë. Ç'a do të thuash me këtë? Që nuk po them një fakt, më bëj një pyetje. Po është fakt. Po është po shoqëria Shqipëria e 2000. Ska as Shqipëria e 2023. Ska proteste. Po Shqipëria e 2023. Ska revolte. Kanë dalë për Luizin para dy javësh, revolt dhe protest. Se nuk ka dalë askush për këtë gjë. Dakor. Luizin vajtë. Ç'a do thotë që kjo nuk është? Do thotë që kjo nuk është një e rëndësishme, prandaj s'ka dalë në protestë. Jo, unë kam thënë që është shumë e rëndësishme. Po jo, po them, mase për shumicën nuk është e rëndësishme. Mund të jetë kjo, po të pyes. Po mund të jetë për shkak të besimit të opozita. Po nuk ja vlen dalin. Se do ikin këta do vinë të tjerët njësoj për shembull. Po mund të jetë edhe kjo. Po pra, mund të jetë edhe kjo. Po dashë ka arsye të tjera. Kupton? Po një gjë është e qartë, njerëzit nuk kanë budallëj. Ose pastaj ne themi njerëzit budallëj. Fa nuk e di çfarë lidhje ka kjo gjë
me faktin që opozita e bashkuar do të bëjë një protest, ose mund të bëjë një protest, se nuk është vendosur. Mund ta bëjë, mund ta bëjë. Po them, ajo që pra, ajo që po flasim ne këtu është kjo gjë. Ne po flasim që është momenti kur opozita duhet ta trajtojë këtë çështje në mënyrën që të kompensoj pikët e saj të dobta. Është momenti që ka shumë mekanizma që opozita duhet filloj të zbatojë që kjo çështje të thellohet në sqarimin e saj. Dhe kjo çështje të mbahet çështje rëndësishme në politikën shqiptare. Ne kemi ardhur për ta sqaruar dhe për ta thelluar këtë çështje, por ne sot diskutojmë. Jo, jo, shikoj, postimin. Agron, atë diçka unë. Tani unë çfarë? Çështja sqaron më mirë se ty, se ti je politikan. Po që puna për të kuptuar atë gjë për të sqaruar, siguroj që ne kemi sqaruar edhe pa ardhur ti. Nëse mendon se ka ardhur dashur neve, ne kemi sqaruar, e kemi sqaruar të qytetarëve. Kurse ti si politikan do ta thuash. Po ti sqarimin tënd, unë sqarimin tënd. Po pra, po ti nuk sqaron, ti do të si nuk sqaroj unë. Po në kuptimin që, shikoj, në kuptimin që detyrat ndryshme në gazetarisë po im ne. Ore un sqaroj qendrimin. Ne duam që qendrimin politik, po pra, që dhe për çështje. Pra, atë flasim për politikisht. Po flas, unë sqaroj politikisht. Unë flas si analistë si gazetar. Okay. Rama, reagimi kanë më ka qenë gjithmonë i ashpër, ka filluar kashar, opozita kështu, budalla, idiot, tani, është? Por se tani kemi një problem tjetër. Kemi ndërkombëtarët, kemi opinionin publik ndërkombëtar. Tani nuk është se gjithë Amerika ka sulm nga Rama. Dakor, po ka një pjesë atyre që duan të dinë se çfarë ndodh në Shqipëri. Ata që janë prekur nga një histori që pushtoi gjitha mediat ndërkombëtare, dakor, ku vendi kryeministri një vendi të vogël, të korruptuar dhe të varfër, korrupton, paguan ose është përfshirë në një hetim ku një nga shefat më të rëndësishëm të FBI-s ka marr para. Dakor, kjo andej nuk e shpjegon dot me analizat që mund të bëhen jo në këtë studio, po edhe në studio të tjera. Dakor? Nuk e shpjegon dot. Nuk bin njëri, duke thënë nuk ka lidhje. Si s'pas ka lidhje? Në një akt akuzë kemi në kryeministë 4 meter. Si s'pas ka lidhje? Si që nga rasti kjo gjë? Është rasti që ky ka marr parat nga një ish agjent shqiptar? Është rasti që është mbajtur fshehur takimi, që ai ka mbajtur fshehur takimin me kryeministrin? Është rasti që ky pasi ka marr parat ka krijuar një lidhje të vazhdueshme me kryeministrin? Është rasti që ky ka marr dhe parat, ka marr dhe dy tendera dhe ka filluar të hetoj opozitën në Amerikë? Është rasti që njëti person ka marrë para edhe nga rusët, edhe nga shqiptarët? Gjitha rasti që nga këto? Them këtë, unë do sqaroj nga këndvështrimi im. Dakor, okay. Njëse, shumë shkurt ylli, prej një jave e hënë me të hënë që plasi skandalit, çfarë fotografie ka në Tiranë? Pati një përplasje në seancën e parë të kuvendit, u bllokua foltorja, ndodhen ato skenat e zakonshme. Po prit, më fal. U larguan gabimisht, besoj, socialistët në mungesë të tolerancës së tyre. U larguan nga seancat, duhet të rinin atje, duhet të dëgjonin më shumë, duhet të jepnin më shumë hapësirë opozitës. U larguan dhe Berishën, ata bën të kundër. Nga ai moment, shikoj, opozita si më e dobët ka të drejtë të thotë diçka më shumë, të ushtrojë më shumë presion edhe në foltore. Dhe niveli i tolerancës nga shumica duhet jetë shumë herë më i madh në krahasim me të. Nuk e bënin ditë demokratët me socialistët, nuk po e bëjnë as socialistët sot me ju. Kjo është e para. E dyta, ka arritur opozita një fitore. Për mua është domethënë se interpelanca me kryeministin që do të konsumohet të enden është një shenjë tjetër e detyrimit e kushtëzimit. Po do bëhet kjo interpelancë? Po, besoj po. Është vendosur në konferencën e kryetarëve. Unë di që është vendosur që nuk do bëhet. E detyrimit dhe e kushtëzimit. Interpelanca urgjente do bëhet. Të njëjtën me Ramën. Po pak arsye ka, cilat janë shkaqet që shtyn Edi Ramën të dalë atje, po e rëndësishme është që edhe për shkak të presionit të opozitës, publiku shqiptar, që ai detyrohet transparencë, do ta ketë këtë mundësi. Orën e të vërtetës së kryeministit në këtë rast dhe orën e të vërtetës së opozitës nga ana tjetër. Është refuzuar ngritja e komisionit hetimor. Nëse do të mendonin me ligësi socialistët, nëse një këshilltar i mirë do t'i këshillonte ligjeta, nuk mendojnë asnjëherë me ligësi. Jo, po ta them unë. Do të bëni, po them të kundërt, ylli, ylli. Do të lejonin ngritjen e një komisioni parlamentar për të parë po të njëjtën arrapash të shëmtuar që dinë të gatuajnë ata njerëz që s'din të bëjnë gjë tjetër. Për vetëse Po mirë ta lënë ata, po që se është favor. Po që se është favor tyre, më falë pra. Mirë ta lënë. Prandaj po të them unë. Fitore është interpelanca dhe fitore prap nga ana tjetër është që na heqin këtë gallatën në komisionet e timor që ne e dim që pa u bërë se qëfar do t'ishte.
Edhe arab, edhe lesh të dyja së bashku. E treta, protestat që mendohen tani, e shikojnë edhe dosjen amerikane si një shkas e si një shkak për vështrimi i doktor Berishës, edhe kur flet për yllin, edhe kur flet për ishullin, edhe kur flet për gjithçka tjetër, është projeksioni i tij tek zgjedhjet e 14 majit. Gjithçka që të mundet për të ngritur tensionin, për ta çuar situatën edhe më të polarizuar në 14 maj. Pyete se çfarë duhet bëj. Mendimi im thërësisht modest është, meqense dhe pak më parë të thash që në Tiranë ja kanë mbaruar gjyqin agjentit e FBI-t, e kanë dënuar, e kanë shpallur fajtor, e kanë kryqëzuar tashmë, i kanë rikualifikuar akuzën, është të bëjnë durim. Më shumë edhe se interpelanca, më shumë edhe se komisioni hetimor, më shumë edhe se të gjitha protestat së bashku, për fat, kësaj radhe kemi në dorë një instrument që na çon drejt të vërtetës, dhe këto janë hetimet në Shtetet e Bashkuara. Të presin, deri tani kanë dyshime apo dhe bindje. Një lloj si ai dashi që si ajo dhel pra qiri e pret në hije dhe thot po i bie dashit një gjë që si duhet atij se mbas më duhet mua. Të presin dhe nëse vjen e shkruar ajo për te dyshimeve të arsyeshme që mund të ngrihen, pra nëse ka një përfshirje të kryeministit në këtë histori, atëherë dhe protesta do të jetë më e madhe. Edhe betejë do të jetë me më shumë shanse për të fituar. Qoftë për ato të përditshmes, qoftë për 14 majin. Si e shpjegoni qetësinë e Edi Ramës? Në raste të tjera Edi Rama ka një shpërthim më të madh në kur ka afera për gjithë. Tani ka një problem shumë të madh. Tani pse nga dalon kjo çështje me gjitha çështjet e tjera që ka pasur përpara? Pikërisht. Kemi dy element. Kemi pjesën e Shqipërisë, e vendit, ku Edi Rama e kontrollon shumë mirë, nuk ka absolutisht asnjë problem. E kontrollon, i ka të gjitha levat. Ndor. I ka të gjitha ndor. Dodhi u dënua ish ministri i brendshëm për trafik droge, s'të shoj asgjë. U arrestuan ministra, deputet, ke afera në incineratorve, ke pa fund, asgjë, dakord? Asgjë. Me opinionin publik shqiptar, me Shqiprinë, dhe kjo është fatkesia e vendeve. Ai është në rregull, po. Ai nuk është në rregull, është fare në rregull. Po me llojin e popullit, dhe si jemi ne, dhe si jemi ne si popull. Po çiko, jo më jo nuk është populli, është popull, është diktatura, më thash, më fal se ai se diktaturë mase mund duket pak e është autokraci. Është autokraci, nuk është, është një model që përdoret gjithandej, rëndom, nuk është këtu, nuk ka shpikur gjë Rama.